Nëse jonë zgjedhjet, si mendon që kishtë dojnë rezultatin? Para se me shku të zgjedhjet, si kishtë dojnë rezultatin, me nëjë që ta shë zgjedhjet. Ma në 30 sekunda, ama vesh një përgjigje. Po, zgjedhjet nuk janë interes, nuk duhet na me reduktu këto kush i fitan zgjedhjet. Kush deli pori të di? A hupi unë, a fitoj unë. Dhe më thonë, këtu jemi në situatë, po flasin situatë emergjente, në kem të i folë prej fillimit, që dëmtohet Kosova, po shkojmë drejt izolimit, po ndodhë një qmenduri politike, bildin tonë i thëtë në Tiran marzi që apë bënë kjo ven, Kosova skalat, po i hupë këtalat, po i hupë investimin 20 e kusur 30 vjeqarë, dhe na flasim a fitan Albin Kurti, a fitan Lumir Abdijiku, a fitan Memli Krasniqi. Po jo, këtu du Qysh është tentu me u kallë kjo vend duhet dhe me shku edhe deri në atë pikë, po me nalë këtë keqë, se kjo vend zhduket, vyshket, thahet, ka daldale dhe nuk i vynë kërku i modë. Më thonë, jemi të shku në atë pikë. Nuk po flasim duhet, po opozita duhet me bindë, me se cilën formë me dalë me bindë opinionin publik. A ka qenë strategjik, a ka bo strategjit duhun të kalume në opozita për politika ekonomike, sociale, të majta, djatha, janë këtë detaje që janë të rëndësishme për një shtetë, po jo si kur tash, po flasim për situatë jashtë zakonshme. Nëse nuk ka veprim tash, atëherë kur duhet këtë? Po edhe nëse shkohen zgjedhje dhe hupë prapë opozita, edhe Albin Kurti i merë, jo 51, po 60% let i merë, unë nuk besoj. Tash po këthena të pytja jo të shkurt për 5 sekunda po mundon në më të adhëm bërgjigjën, unë nuk besoj që Albin Kurti mo mundet me i fitu 51%. Duke mos mujt me i fitu 50%, opozita e mund, sepse që kjo opozit e bashkume nuk bohët këtë rast bashk për interesat veta, mës me lonë Albin Kurtin ma në pushtet, po bohët për me pështu Kosovën, në randë farë. Bohët se nuk e lënë Albin Kurtin, i cili... LDG dhe PDG me pështu Kosovën. Po qytetarët e Kosovës, në ata. Kush është AK si pas te LDG dhe PDG? Ata e në qytetarët e Kosovës. Ata e në qytetarët e Kosovës, po po. Lista sërbska se ka kriju. Ata e në qytetarët e Kosovës, qytetarët ma patriot këti veni, bile. Edhe është turp me thona AK-ja, PDK-ja, LDK-ja. E kush, Nisma? Edhe Nisma e në qytetarët e Kosovës. Nësa ata e japin besimin, se shka është vetëvendosja? Ku peshon Kosovën? Ku peshvillon Kosovën? Ku është peshvillu Kosovën? Lëvizja vetëvendosja. Qëfa shvillimi jo kjo? Që ko kanë matë meshëm, ko kanë matë mirë, ko kanë pak korruptum. Qëse pas kanë vjedhë ka 150 milion, ka 50 milion, 30 milion t'i veni. Po pja hupin ka 500 milion t'i veni. Lavdhe me qësh pëjetojmë na ma keqë një venin me zero korupcion, e kemi jetu me venin e korruptu ma mirë. Po të flasim situatë emergjente, të tash nuk po flasim, anë duhet me ndërtu shpinë me këtë plana, me këtë plan. Duhet me nalë vërshimin që do të këtë nga omarë dhe atë shpinë e vogël që e kemë. Nëse opozita është ka kërgonë zgjedhje, edhe po thuhet së është seriosisht, a me i marë seriosisht, nëse po qka me ndonë që kështë qenë epilogu? Për rezultate që si tha Beka? Po nështë tash nësë, unë e mendimi jem, mundem edhe me spekulu, Albin Kurti vetëvendosja maksimumi që mundet me arrit nëse zgjedhjet mahen tash në vjesht, besoj që 35% është maksimumi. Okej. Dikon të 23% mundet me arrit maksimumin LDK-ja, që atë i ofër dikon 21% PDK-ja, 7% AK-ja, po Albin Kurti në asë një mënyrët mos mundet me bo vetë qeveri tretë Kosovës. Dhe ka mundësi që nuk mundet më konë më kërkërë.